Presidenti e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani, në adresimin e saj në seans plenare në Parlamentin Europian, ka theksuar se për kundër mungesës të drejtsis dhe vuajtjeve të mëdhandër vite, Republika Kosovës dhe populli i saj vazhdojnë të shikojnë nga e ardhmja e Europiane. Corporate... Ne ua kemi shtrirë dorën e bashkëpunimi të gjithë fqinjëve tanë dhe këtë e kemi bërë në mas të madhe, sepse njerëzit tanë meritojnë një të ardhme më të ndritur, që do të thotë gjithashtu bashkëpunim më të furt brenda rajonit tonë. Presidentja tha se institucionet e Kosovës duan pache dhe stabilitet dhe se përparimi Kosovës për antarësim në bashkimin e do të shërbej si një katalizator për pacjen dhe pajtimin në një rajon ku forsat keqitashëse historikisht mbjelin përqarje. Si pas presidentes, Kosova është pjes integrale e Europës, ndaj ka ardhur koha që Kosova të bëj hapa do me thënës për para në rrugën e saj drejt bashkimit Europian. Osmani feksoj se vendi Kosovës është në Europë. Ndërsa presidentja parlamentit Europian, Roberta Mecola, ka shpërëur për mes një postimin në Twitter mbështetën e Parlamentit Europian për Kosovën, të kësar ka shpëndar një foto në krah të prezidentes Vjosa Osmani, me cola thekson se populli Kosovës meriton përparim, prosperitet dhe mundësi. Ajo nënvizon se Parlamenti Europian ka ofruar heqen e vizave për qytetarët e Kosovës dhe do të vjoj mëtej mbështetën më e rrugës e integrimit Europian të Kosovës. Populli Kosovës meriton përparim, prosperitet dhe mundësi. Presidenti Avjosa Osmani theksoj nevojën urgjente për deskalimin e situatës në veritë Kosovës dhe bashkëpunimin mbi konfrontimin. Ne kemi ofruar uthime pa viza dhe jemi të gatshëm të mbështesi mëtej rrugën e Kosovës drejt bëjës. Prezidentja Kosovës Vjosa Osmani ka falendruar Parlamentin Europian për votën që dhanë për liberalizimin e vizave në Kosovë. Ajo theksoj se përparimi Kosovës në rukëtimin antarësimit të bashkimit e Europian do të shërbente si katalizatori paches dhe pajtimit me Serbinë.